elusim Allahun xhel xhelalu fuqi plot si prej gjithë muslimanëve anë kanë të botës edhe si prej xhamatit ton namazin e xhumas kabul ta bani rabbel alamin. Ne sot do t'i kthehemi sërish asaj bisede, asaj teme të cilën e patëm bënë një xhumo para Kurban Bajramit në lidhje me frikën e muslimanit Allahu xhel xhelaluhu ve xhel shanuhu. Patëm premtuar që kjo temë do të vazhdon e na kaluam në ditat e mëdha, në ditat e Kurban Bajramit, kaluam me kurbanin Allahu xhel xhelaluhu kabul e boft. Na kaluam me ditat e pritjes së musafirëve të Allahu xhel xhelaluhu ve xhel shanuhu. Musafirëve të qabës, musafirëve të shpijes së shejt, musafirëve të mëshiruesit të përgjithshëm haxhive, edhe lutëm Allahun me sinqeritet që prej ative haxhin, umrën, kurbanin, rajën e shejtanit, nejen në Muzdalifa, prerin e kurbanit ative, sajin në Safa dhe Merwa, gjitha punët, vizitën e ative Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, gjitha punët që i kanë bërë Allahu xhel xhelaluhu, prapë po themi kabul jam pas bëj inshallah. Të ndëruar gjëmot, me atë që do të kapëmi sot në disa ajete shumë të shkurta në Kurani Kerim, me përbajtjën e vetë madhështore, e lusim Allahun Gjelle Gjelaluhu para se të themi atë që për ta thane kemi vendos, që prej çdo harfi, sot që do të lexojnë ajetët dhe do të komentohen, prej çdo harfi me edhe gjëmati jonë, insha Allah, ka dhëtë se vape i kanë. Ka thonë Rasulullah a.s. se i cili harf, i cili lexohet në Kurani Kerim tekstualisht edhe spjegohet ka dhëtë se vape i ka ai që lexon edhe ai që ndëgjon ata. Ka thonë wala akulu alif lam mim harf bel alifun harf wal lamu harf wal mimu harf. Ka thonë nuk po thonë se alif lam mim është një harf, ati janë tre harfe, elifi pra i ka dhëtë se vape, lam i dhejt e mim i dhejt. A thamë alif lam mim dhe me thonë ka dhëtë se vape, i kemi shkru në registrin e të mirave tona i gjeshmi ditën e gjikimit, kur mas të e përmina duon, insha Allahu Teala. Për që frigu Allahu Gjelle Gjelaluhu e Gjelle Shanu. Nëse nuk jemi në rjedha të fjalive që kemi fol në dersin u kure kemi hap këtë temë gjëmatin dëruar, prej definicioneve të frigës që kemi ca ka dit, ishte një definicion të cilin do të ripërtrim sot për ta ditë ku jemi. Në famë atë ditë që folëm shumë gjana rrëth frikës robit Allahu Gjelle Gjelalu. Disa gjana që i thamë për i cek i tiri këthemi edhe njëherë freskohemi të adim ku jemi, ka thonë Asni Alia, kura shpyt se si tutemi Allahu Gjelle Gjelalu, pa du të mi bërë disa punë. Njënja prej ative punëve është, el khaufu min el gjelil, Allahu të me ju frigu fuqi plot. O rrida bil khalil, me qenë i knaqër me ate që i e ke edhe në kofë pak, والاستعداد ليوم الرحيل ده يو برغاديت ديت سولتيميت ماجون نسه كتو ماتغات نسه كتو يبان برا يي برياتيفه تي الله تي توتش كي ishte ni definicion i ligjëratës kaluar kur kemi fol për frigën. Ai tjetri i cili sot më shumë po më intereson ishte edhe pak më i komplikuar për xhamatin për ta marrë mend, po kur ta ripërtrim tash xhamatin jumtekët. Çka do të thonë me jutut jo Allahut edhe me jutut Allahu xhalla xhelalu. Ka dallim shumë të madh kur frigohem unë prej teje e ti prej meje, e të ditë i beri frigohemi Allahu. Ka thot, kur ti frigohemi Allahu gjëlle gjëleluhu vë gjëlle shanu, do të thot, el khaufu min e nës, hu el hurubu min e nës, hu el khaufu min Allahi, hu el hurubu i lej. Me jutut njeri ju dhe me thonë me ik prej ati, me jutut Allahu gjëlle gjëleluhu dhe me thonë me wafru kaj. Kja është dalimi mes njënës frikë edhe frikës qëtër. Me ju tut ka fshave tegra, dhe me thonë me ikë prej ative. Me ju frigu Allahu Gjelle Gjelalu, dhe të thotë me shku ka ajë. Nëse i frigosh Allahu të dhe ikë prej ati, e ke konsideru jo zëtë. Faktikisht friga jote nuk ashtë legjitime se jetu ju frigu Allahu Gjelle Gjelalu. Si ti frigosh Allahu të ka Allahu dush më afru. Kjo është definicioni i frigës muslimonit Allahu Gjelle Gjelalu prej ligjaratës që kemi kalu. Para Bajramit. Sot insha Allah do të fillojmë pak në shpika shumë të shkurta me ajetin numër 1 në suratul Waqia, në xhuzin 27 në Kur'anin e Kerim. Allahu xhalla xhelaluhu ka thon: "Idha waqa'atil waqi'a, laysa liwaqa'atiha kadhiba,
خافضة رافعة وإذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثة وكنتم أزواجا ثلاث تندروا فريقا الله جل وسلم فريقا الله جل جلاله أشجا برفشيس الإسلام نوك كشيتوت ديشكايت نامن الله إذا ديشكايت نوكي توت نوكاش مسلمان ريغول بسيم ياتي دوت برمرسوت Friga në Allahun prej gjonave që përfshin, ashtë prej ative më më rëndësi përfshirja e frigës tone para ditës fundit në këtë bot. Para dikja meteve pas kanë thoni i voglja kur disësh, se i legjitim, jo fjalë populli që e flet populli kur desë e gruja kanë a kja met, kur desë e gruja a mërzi. Kur desë e gruja ashtë një fatkeshësi e kësaj bote e cilat ka prekë, edhe të ka hudhën probleme dhe ma thellë se shka ke qenë, me ta ke qenë problem pa ta ke batise dhe ma thellë, po s'ka ma shumë shka me diskutu. Ibn Abbasin e kanë vetë, Ibn Abbas me ta sa, kur ashtë dita e kiametit, tha, idha mutë, fa katë kamet i sa, a ditë shka disë shti për ti ashtë bomo. Kjo ashtë pjesë e parë, pjesë e dita është atë që e prezentonë, Allahu në këtë surë dhe në shumë surë qera, pjesë e dita është ajo që Allahu në këtë ajo të prezenton, që ke duhet frigosh prej asaj, ti ke shë frigën asaj dite se ti je edhe unë njeni që do të kalojmë ati pari, tha, idha wakatil wakia, ndodhia me modhe cila parashirët me emnin Allahu gjëlle gjëlelu, një dit të caktuar, kur ajo ka caktuar dhe vetëm ajo din, tha Allahu do të ndodh o njerëzi, ajo do të ndodh, Lejse li wakatiha kadhiba, po e futim thell në shartët, në kushtet e besimit të kësaj fe, se ajo do të ndodhë, tha Allahu Gjelle Gjelalu edhe rren, nuk ka. Lejse li wakatiha kadhiba, as nuk do të afrojmë, as nuk do të largojmë prej ati momenti që kemi caktu. Ilmua inda rabbi fi kitab, fa dita e caktuar, ashtë Allahu Gjelle Gjelalu se kur ajo do të ndodhë. Lejse li wakatiha kadhiba. Që do të bëhet edhe do të ndodh është pak më rëndësi edhe është çështje e një prej sharteve të besimit islam, një prej sharteve të imanit. Allahu Gjelle Gjelalu tha për juve o njerëz, kjo është më rëndësi me besu, po është më rëndësi me ditë një gjahë cila me ta do të balafaqoni shumë ngusht ditën e kiametit edhe do t'ju ndodh. Do t'ju ndodh atë ditë. Pa dicilësi të kësaj dite, disi fatet mdojat kësaj dite, o Allah i unë, njonin prej këti si fati banet mundur që të nga ka plën neve, ja Rabbel Alemin. Ka thonë, ha, fidatun, rafia, do tjetë ngritëse edhe do tjetë ditë në nëshmuse. Do tjetë ditë ngritëse edhe ditë në nëshmuese. O Zotë për neve muslimanve banet ditë ngritëse. Banet ditë në nëshmuese ato që ketë ditë në nëshmuën. Kush do tjetë i ngritur në këtë dit edhe kush do tjetë i në nëshmuar para se gjithasht duhet të dim këta fal mahfudhin e fit dunja min kibel i dhalimin rafiin e fi dhalik e ljom wal aksu gajru sahih dhe ata që në këtë bot ishin të mposhtur nga dora zullum qarit ata që në këtë bot e pa të mposht thane Allahu Gjelle Gjelaluhu me dëshir apo me dhun realitet me dhun kemi biseda qera me dhun nga vetë vetiu ata që i këtë din me gjitha pronat e veta ata që i këtë fe me gjitha elementet e veta ata që i këtë fe me gjitha librat e otë nga mërët e ti me gjitha Allahu i pa të mposht edhe i pa të nëhudh normat e kësa i fe nuk do ishin me ditë për këta edhe në këtë bot ishin të ngritur. Në këtë bot ishin të mëlaj, në këtë bot ishin sundus të ruzullit, në këtë bot fjale atire u shqitte, në këtë bot ishin ata ministra, në këtë bot ishin ata vezira, në këtë bot ishin vuzara, në këtë bot ishin ata deputet, në këtë bot ishin ata njerëzi në parlamente, në këtë bot ishin ata sultana, në këtë bot ishin ata khulefa, edhe ishin umarat të ndryshëm, në këtë bot ata ishin njerëz të pozitave, adha Allahu Gjelle Gjelalu e këshillon ma shpine, Allahu Gjelle Gjelalu tha humul khafidun, humul mahfudun, tha këto dhe tjenë poshtë të ditën e kiametit. Na ditë këto dhe tjenë ato matë vegjelit,
E kush do t'jem të ngritur pra? Kush do t'jem të mraj? Të mraj do t'jen ata që të vërtetën e bajshin me vetën në çdo moment, edhe para të vërtetës nuk ju tremtësini. Të mraj do t'jen ato të namazit, të mraj të t'jen ato të gjumos, të mraj të t'jen ato të Ramazanit, të mraj do t'jen ato që pasurien e vetë e futën në binarin e trenit islamit edhe ja dhanë Allahu Gjellë Gjelaluhu e Gjellë Shanu, të mraj do t'jen ata që pasurien e vetë i thanë. O ti që kam unë ndorën teme, kam një hadis nga të veti të Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, shumë shkurt, i përbar prej di fjalve, ash mirë, ash shkoll, ash universitet, ash studim post-diplomik, ash doktoratur, ash akademi për njerëzit që dojnë më umorë me shkenca, tha, i dha gja al gjaru, fel malu lejse bi mal, fasit këtë raku i shia i unët në shtratin e vetë, pasuria gjithë njerëzijës më asash pasuri. Këta sa islami, këta sa fea jone dhe më as kush nuk e thanë botë, as që din me thanë vela. Tha i dha batel gjaru gjaru gjaian, thelmanu lejse bimel. Tha nëse fqiu i jotë bjen a unët me fletë në shtratin e vetë. Pasuria kërkuj mos është pasuri. Në realitet, pasuria e gjithve mos është pasuri. E qka është pra si pas islamit? Pasuria e gjithë njerëzve në atë rast është bëllok i hudhur i Allahu Gjelle Gjelalun si për faqën e tokës. Është zjarë i hudhur në barku në njerëzve që mendojnë si janë të hangër mjollë. Ta i dhe mi dhe betë el gjeru gjahian të lmalu lejse bimel. Këta tha islamit. Këta zbin me thonë kushi. Islami a i cili për matë voglin ashtë interesu mas shumë ti tha. Edhe nuk e tha kushive që islamit asë nuk din me thonë. Kur a e zgati që ngelin e ndimës që e lorët të Allahu Gjellë Gjellalu për të ngrit të voglin për të botë madhë. A i cili sot i voglë e nesër ma i modhi për regullat e kësaj bote tha. O dhaifu amiru rëkbi. Gjëmatin dërshëm, musliman të ndëruar, o ju njërës të gjumas, o ju antarë të këti namazit malë. A ka një njëri i cili hip me një bim, edhe hip me një tribun shkencora apo, unët me një trijez prej trijezave ku diskuton meshkujt, edhe e pysim dhe këto i thojmë, kush ju dhe heq karavanët në këtë botë? Karavanët, kush ju dhe heq? Grupët. Kush ju dhe heqë shkollat në këtë botë? Kush ju dhe heqë parlamentet në këtë botë? Kush ju dhe heqë shtetet në këtë botë? Kush ju dhe heqë karavanet e njërzijës në këtë botë? Me siguri se përgjigjet moderne janë, të menqurët. Përgjigje prej përgjigjeve moderne, filozofët. Prej përgjigjeve moderne bashkohore akademikët. Prej përgjigjeve politikanët. Prej përgjigjeve pasanikët. Prej përgjigjeve prorët. Prej përgjigjeve ushtarakët, prej përgjigjeve të urtit, kejt këto janë të kota si pas islamit. Asnjo prej këtive sa është e vërtet. Ajo që e tha islami është e vërtet. Nuk e tha kush e as din me thonë, tha dhaifu emirë rëkbi. I zaifti, i dobti është ullhesh si karavonit në islam. Ma i dobti, ma i pamundur e është zotria i ullhtimit. Për shkak se ne muslimanët ullëtimin e kejt njërzijës duhet me adaptu ati që janë shqipa mundur. Sa hecaj duhet me hecev ato janë që janë të shëndosh. Sa hecaj duhet me hecev, sa hec invalidi, aq duhet me hecev nimi njërës të shëndosh me ta. Këta këtë regull e ka vu kjo fe e dashur. Fa dhaifu amiru rëkbi, a i që ishte i nënshmuar në këtë botë sot, a i do t'jetë në esër i madhë. Allahu Gjelle Gjelalu thënë Kurani Kerim suratul Waqia, në ajeti numër 3, khafidatun rafia, ajo ditë do tjetë ajo që këtë gjohë do të aqetë në shesh. Kush shkeli me kamë bitë të vërtetën do tjetë imposhtër, aji që me kamën e jo të vërtetës ka i shkelun, aji do tjetë i madhë nesër, aji do tjetë i ngritur nesër. E bo gjeli do tjetë imposhtër nalë do tjetë i bin Mesudi. Velidi do tjetë i në nëshmuar mirë ditën e kiametit, obejim një kabë do tjetë shumë i ngritur. E bo Izzet i Shajr do tjetë imposter dherin pikën e fundit. Hasan ibn Thabit do tjetë ngritur. Shok të këtive tre do tjetë imposter, shok të këtive treve do tjetë ngritur nesër.
do të thot do të ndodhe kundër ta Allahu Gjelle Gjelalu Resulullah alesatu selam të mfalni a i tha me hadisin lem jajma'i Allahu l'khaufejni fi dunja wala fi l'akhira Allahu Gjelle Gjelalu të ne muslimanët di friga nuk të di bashkon asnihare as di knasi nuk do t'i bashkon në nënvizone gjematin dërshon në nënvizone Allahu di friga edhe a, nuk do t'i bashkon të njoni prej neve pas di knasi nuk do t'i bashkon do të thot nëse nga ka frigu Allahu në këtë bot me diçka do të nga shliron nesër nga friga me diçka qeter e nëse Allahu Gjelle Gjelaluhu nga ka knosh derin pikën e fundit të themelit të knasive të kësaj bote shtone kujdesin bëvat vetën ditën e gjikimit se logaria do t'jete trash shumë logaria do t'jete trash shumë idha wakaati lwakia nëjse li wakaatiha kathiba a ditë kur do të ndohë trishtimi maj madhi asaj dite e ajo trishtime dhe ajo njarje nuk ka rem për ta se ka me ardh khafidatun rafia kur do të ndohë kjo dit wa idha rujgjetil ardh fa idha rujgjetil ardhu rajja a ditë që toka do të dridhët nga gjitha kondët e saj wa bësetil gjibalu bësa a ditë që dhau i tokës do të shëndrohët në lëng edhe a ditë që materiali i kësaj toke do të shëndrohët në zjarë e do të kalojë në shpuz e do të kalojë në leshin e lorën a ditë që shdo planet do të asulmon qetërën a ditë që hapsira a ditë që galaktikat a ditë që qka ka kriju Allahu veç vetë vetës do të merë fund Allahu tha në këtë ditë në këtë ditë pa kanët il gjibalu këthiben me hila në këtë ditë vazhdojnë Allahu Gjelle Gjelalu në Kurani Kerime dhe thot wa dhussetil gjibalu besa fa kanët heba e mu metha kuntum e zuajën thelaf e në këtë moment dhe tjeni të ndarë në tiri grupe në këtë moment dhe tjeni të ndarë në tiri grupe pa ashabu shimal wa ashabu ljemini ma ashabu ljemin dhe tjeni në onë në gjahë e dhe tjeni në onë në majtë e do t'jenë të mesëm o ashabu ljemin ma ashabu ljemini o ashabu shimali ma ashabu shimal thulletum minel awelin o kalilum minel akhirin fa Allahu Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shaluh ditër e kiametit të mirët muttëkint do të rathon të rahmeti Allahu Gjelle Gjelaluhu vëfda a vëftë fjala përfshin musafirin gjemotin dërshëm, të mirë dhe t'jem ditën e kiametit musafir të Allahu Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shalu. Wa nahshuru l-muttëkin e jo me l-kiameti ila rrahmani vëfda. Do t'i afrojmë muttëkin të friguat, ato i që i pjatën Allahu drohë dhe frikë, ditën e kiametit, në ditën e trishtimit matë madhë, do t'jem musafir të Allahu Gjelle Gjelaluhu. Më duket, sa e zëtë Umeri, radiallahu ta'ala anhu, a i trimi njërzis, a i drejti, a i maj miri i këti umeti, a i qito ka mos pasi a i edhe nuk do të shafë nduket. Thanë, si do të kaloje qeshtja e vorrit, tha për juve nuk e di e di vetëm për vete. Tha jonja, i thanë, joja Amir el Muminin, për gjigjet do t'jenë shumë të ashpara, tha prap për juve vazhdojnë jo për muë. Thanë, qka keti veç mas prej neve pra, që për ti e nuk vazhdojnë, fa mua me lajket a Allahu Gjelle Gjelaluhu nuk gudzojnë me mpyt të vorrat unë faktikisht do t'i pis ato fa unë do t'i pis ato i than ka ke arrit diri këtu e lezoj këta jetë në Kurani Kerim se të mirë do t'jen miqë të Allahu Gjelle Gjelaluhu wa nahshuru l-muttakina ila rrahmani wafda ato të mirë fa të Allahu Gjelle Gjelaluhu janë misafir fa unë do t'jen misafiri Allahu tatnat a musafiri tha pitët tha shka po don e jo shka ke pru fa mua do të mpysin me lajke shka po don fa une kështu do t'i shkoj vorit kështu do t'i shkoj Omeri vorit kështu do t'i shkojnë vorit ata që veprojnë si Omeri si do t'i shkojnë vorit ata njerëz që jetojnë këtë bot me loj loj lanxhe e kanë qef me pia gjithë gjennetit si do t'i shkojnë Allahu Gjelle Gjelalu të ushqirt me haram si do t'i shkojnë Allahu Gjelle Gjelalu ato jop namazit si du t'i shkojnë Allahu Gjelle Gjelaluhu me në mdhajt, a thu. Si du t'i shkojnë Allahu Gjelle Gjelaluhu politikanët të cilët po mendojnë këtë botë
se nëse me mire me mi politik e i prim popullit për disa devijime jemi të arsjetuar se jemi ngushtja për shembul ka njëherë hoxhune se pipo kur po ulem të avolin me ta po duhet për hatër popullit me ngrejt një gotë qatë hatër ti si tja qërish popullit atë hatër popullit nuk të adon po po të shopune se ti ke jetu se shfar popullit ke se me pas ti një qëtër popull atë hatër nuk ka pranon faktikisht për që atë hatër nuk kemi nevoj për atë hatër nuk kemi nevoj e unë për të regoj një shka qëtër pra ajo që për ta të regoj unë është që aji popull për të cilin ti mendon se duesh me pi një pik në tavolin me haramat haramin me përdor që aji popull ditën e vorrit rinë këtu e ti shkon atje vetë në esër ti e për qafë plepin me kerë në esër të është të ta vend dikush një cot dinamitin helikopter në esër të është të ta bojnë një atentat edhe shkon të Allahu Gjelle Gjelalu kejt a i popull ti që për ta një haram me bone kejt kanë medhë në përshpijat veta kejt kanë dërzun vorin tanë mu përgjigj vet a është me rëndësi se administrata e Allahu Gjelle Gjelalu nuk thot të vorat ani që këta lishone se ki për hatër të popullit ki kërëpike këta e pat pas patriotizm ishte patrioti denja dhe ki nuk lishon të pe po kur i hipshin mërzijat e popullit dhe të mërzijat e patriotizmit për shlirimin e popullit nga kanxat e traltarve o traltarit ki e zbëzdim të shka me bo edhe e ngren të një got e ngren të atë gotën se thoshte kjo i haron mërzijat kjo e haron këtë mërzijim gjo nërmole budalë s'ka në asë një mërzi ato janë matë knaqët kur të bosh budalë s'mërzit është për kur gjomo normal se kur të pijesh edhe të bosh dras nuk e din shka ke urfuni normal se kur të bosh dras nuk e din kush ato shkel në biteje a shumë normal Allahu Gjelle Gjelaluhu e Gjelle Shenu në ka porosit qartë në ka porosit qartë ka thon, nuk do t'jeni të arsjetuar fare nuk do t'jeni të arsjetuar fare në haram nuk do t'ja arsjetoj fa adit që ato adit njerëzit të cilët vepruan kështu edhe dashtën në përmet këtive të këshijave të bojnë të mlaj ditën e nënçmimit do të jenë të nënçmuar edhe ditën e çmimit do të jenë të çmuar ata që merituan çmimin e do të nënçmuar ata që merituan nënçmimin në Kur'anin e Kerim Allahu Jalla Jalalu thot Kulillahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha ti yapsun dim ku i dush vetvetes i ka thonë në formën sikur ti kur flet do të thot un ja jap sundimin edhe parin atij që du تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء فيا ما سنديمين اتي جي اكا ندور يا يا اتي جي سكا اتي جي صد من دون سكور نوك دو دوين ان بوزيت فالله جل جلاله النسى دو انغرين بوزيت فا اپا اي كا انغرين اي جي صد اشن بوزيت اتا سا الله جل جلاله ان اولي سهر تدو نغا بوزيتا اما يو دوني مي بلسو دي ساكوشته ju duni me plëcit disa kushte ju duni me afru të unë disa pun të cilët unë do t'i konsideroj merit pra qka du qka e në të pun ju jeni ata që pa tjetër e keni obligim të registroni në listën e robëve të Allahu Gjelle Gjelaru bane këta registroni në librin e të devoqmive po ju ka keni njës mu registru në cëllët libra keni njës ju mu registru në librin e mërzive në librin e mërzive unë nëshkrua filoni në librin e dhajit unë nëshkrua filoni në librin e shregullimit tjetëri boni lutje o zotë cukur shmava dhe mendën mërma njoni u luti me një bin tha o zotë ashtu si shma ke dhonë menqurien jatë ma qmendurien mërmi mend që dita njëzë që nuk i than amin kështu pra në këtë libra që jeni registru në këtë libra dhe bdil një nesër registroni në librin e devoqëmëris registroni në librin e frigat sakëve të cilët Allahut ju frigun Allahut Gjelle Gjelalu por me frigën e ative nda Allahut legjitim fituan atë dit edhe fituan nesër një shembul për këta Musa a.s. për nga merit Allahut Gjelle Gjelaluhu të cilit zoti i fali diturim i fali Musës Allahu Gjelle Gjelaluhu veç diturisë mrekullit e veçanta qëfar mrekulli i fali ati a e nëzeri dorën nga krahënori ati para firaunit edhe i bonin bi firaunin edhe ushtrien e firaunit drit ma shumë se dili të hadhihi ajetun ukhra thë shkopit ja Musa e keket mujize për luftome anë mikun tanë
me kejt këtë mrekulli që ja dha Allahu Gjelle Gjelaluhu veç kopin. Drita i bëni ati i dil ma shumë se, dora i bëni dil ma shumë, drit ma shumë se dili. Shkopin ja dha Allahu Gjelle Gjelaluhu mujgjize mrekulli të veçant me të cilin a i tregoj, se mbi sundon me Allahu Gjelle Gjelaluhu së bashku në këtë tokë, mbi Firaunin edhe ushtrit e ti. Me gjithë të barabar, i tha Allahut, inneni ahafu, inne, të mfalni, innena na khafu an yafruta alayna aw an yatgha fa uzat po kam frik qi Firauni mos pash me ne edhe me mua edhe me vllahun tim Harunin i tepruar mos pash i tepruar e pranoi Musa se në kët bot prej dikuj ashe mundur me utut mir po kët frik qi e prezantoi ai ku ja prezantoi ja prezantoi Allahu xhalla xhalaluhu wa xhalla shanu ai ta o Allah yem Innena në khaf, unë dhe dhohu jem kemi frik se Firauni me ushtrit e ti, po na hip si për edhe po ashi të pruar në zulumin e vetë. Ku ju ankuaj? Ku e drejtoj a i lutjen? E drejtoj të Allahu Gjelle Gjelalu. Prej ku i ke frik ti sot? Ki frik prej Firaunit tën, li kulli ummetin Firaun, fa Rasulullah a.s. Shdo ummet e ka Firaunin e vetë. Vë Firauni e bëgjahl, fa Firauni jem ashe bëgjahli edhe shok të ti të reditin e kiametit. Unë po të shofë se po të të shprej Firaunit tënë, po kuj po janë kohësh kur po të të shprej ati. Mu këtu e ke problemin, vlau e jam i dashur. Që po të të shprej Firaunit, të të se Musa për nga mërë e Allahut ka pas frikë. Po aja ja të regoj Allahut frikën, aja e lajmëroj të Allahut Gjelle Gjelalu frikën e ti. Ti po thu po frigohëm për Firaunit tënë, po vetëm po thu po frigohëm, kur kun s'pe drejton, kur kun nuk po legjitimosh, kur kun nuk po thirësh. Jo, po për e bojmë, po t'jo është për asha neve, na po thojmë, Allah i jo, në t'i e i madhë, na po thojmë, Allah, Allah, na po thojmë, me dash zoti, na po thojmë, zdi Allah u filonit e filonit, me t'ja bo, do me thonë shirk, na po thojmë, Allah i jo, me pas ku vetë mu konë, shirk, na po thojmë, ohogjo, e masi ashë Allah i jo, pra dhe masi po egzistoj ka, si shpe e prezentoni ju dhe na po e besojmë, dhe për ta po falemi, E pse filoni s'pe a thala i pra qafën? Po pse pas qafën mi a thia, s'ka shka mi thi që dhe sena? Dhe me qafën si që a thaj e u bitisa, ka shka mi thi i plot. A i thanë kuran i kerim, unë i a thaj qafën filonit që ti ke dëshirë qafa me u thi. Thanë kuran i kerim, po ti dush me asel me dorë, kështu tha. Ti dush me asel kokën me dorë, e tonë ati i thajet qafa. Atë që të o gjëmë mësë në prekë, se dorën e kemi në gjatë felë terin mbril, ku e di kur e nëzërën. E kemi provu njërë nëzërëm një santimetrë të nga, të nga, e futëm të poshtë prapë, që është i bashkë holë, si të dush me të kalëzu, halama holë, të e trusë të poshtë në gjatë, e kemi shkosh gjepit. Apo gjepi felë tërë të kontë. Apo gjepi felë tërë të kontë. Edhe është interesant, si të hi, si shkoqët gjepi, e të hi e dorën gjatë, Ajo vrime o starit ashtë me vogël se dora Kur ta nëzërësh me gjithë o starë del pi gjepit Ashtu ashtë regull, me gjithë o starin e gjepit del të jashtë Kjo është një problem prej problemeve të kësaj bote Dhe me thonë vano është e nëzërë dorën A qërtë se kanë futë farën gjepë Inderuar i gjemot O jurini e dashur Ti janë ko është e jetu frigu Allahu Gjelle Gjelalu E kur të ndëgjona i se ti te aje drejtu pra Qka i tha mu sësaj Për kundër vlerë të lutjes Musës, shka i tha Allahu Gjelle Gjelalu? Ja, Musa, o ti dashur me vlaun tënë, fa inëni ma akuma asma u ara, fa hatë se unë jam me ti dhe vlaun tënë, të dive jam të ju për cilë. A kemë rritu këtë? Urdhënove pro për këtanë, fa inëni ma akuma asma u ara, fa unë jam në mbikëshiri në si për mbiteje dhe vlaun tënë, Heste para Kë ke mbi këshirës Për i satë për hirë Tha Allahu Gjelle Gjelaluhu Kë ke mbi këshirës Unë e di pej këto njerëzit tonë Amerikanëve ju tutën Pej këto pinë dhomë Të hongër bëmë Cilë bajramit i tutën Amerikanëve Ditën e bajramit për Amerikanëve tutën Asilën e bajramit e ha Baklavë ha Sytliasha të hongër Ta në atë mirat në sofer Lëj lëjt mirash tutër të Amerikanëve pik to Se A kish një balon e 153 miliard dolar Kish kushtu një balon e kish të tamam Qka kesh Allahu Gjelle Gjelalu U farës dhe në me diskutu me la Abraha ibn al-Ashram Al-Jemeni Mrati Jemenas I cili ishte në mrat i sundimit Etiopian Në kohën, në vitin 571
erë me prish qabën, histori e njërë të muslimanët, erë me prish qabën me elefanta, erë me prish qabën me ushtri, erë me prish shtëpien në të dashur të Allahu Gjelle Gjelalu vë Gjelle Shenu, shtëpien e vizitimit të muslimanëve deri ditën e kiametit, shtëpien e cila është vizatuar që në zemrën e njëriut, qabën e gjanit vizatuar me ati mrena. Ska zemrë shka se ka qabën mrena vizatuar. Me mish, me damar, me gjak, ashtë qabja në zemrët muslimanve, atë shpi dashti me prish mreti jemenit. Me elefant, a elefanti i madh e kishte emnin Pershing. Nuk e kishtë kështu emnin, a i leopard nuk e kishte emnin, a kishte emnin Buhbudh. Shqo shfarë emni, Buhbudh. E ka pas këtë emën për katurini, për ka hune e vështira ati. E ka pas këtë emën për ka katastrofa e fizionomisë edhe sulmi që e kishë kriju zoti edhe e përdorshin për shregullime. Buhbudh. Allahu Gjelle Gjelaluhu e Gjelle Shalu thane, për ka sunneti i madhrijës që kemi, të modhin është zakoni jonë me sulmu me dvogël. A ka një hoqë i cili hip në këtë kursi gjamië, apo me një kursi gjamië qëtërë dhe thëpë, se Allahu të mdhajt me matë mdhaj i ka sulmun këtë kokë. Ska shansë, ska mundësi me diskutu kështu. Allahu Gjelle Gjelalu të mdhajt me këtë bot i ka sulmun me matë vegjel. Argumentet. Argumentet. A litarët e Firaunit Musës të mbushur me zhivë kanë qenë matë mdhaj dhe matë ashpër a një shkop i dorës Musës për të cilin a i tha vëma til krupit vëma til kebi jemini keja Musa kale hi asaja a të vakkau alejha wa hushu biha ala ghanemi walje fiha me arib ukhra fa kja shkop qka kene të djastën tonë ja Musa fa kja shkop i jem a hushu biha ala ghanemi fa me këta i shkuni dushk dhenve mija a të vakkau alejha mbështetëm në ta operacion mbështetëm në ta i shkuni dush gdhenve walje fiha me arib ukhra edhe në ta i kam disa operacione qera ti pas kam mirë pa kana me pas një shkop s'kam shë shumë keq si ta kishë një shkop po a i pudash ka me pas shumë operacione po a i anë se a i vogl kush qenka kush u bërë tërbija i modhi me të voglin i voglin me të modhin i modhi ashtë në nëshmun këtë bot me të voglin Allahu Gjelle Gjelaluhu e Gjelle Shanu në luftën e bedrit ati e bajahlit madh në gjoksin e ti ja qoj me hit me dikamët me i kalzunja di fjalt historike të gjithë korave dërin fund e bajahlit ja qoj një njëri me hit në gjiks aja Khalid ibn Lualid e kishë emnin e kishë emnin ibn Mesud e kishë emnin ibn Mesud kanë thonë sahabët ibn Mesud i na ulëm a i në kam ishte maj vogël na ulëm gjithë a i në kam ishte maj vogël se na a i s'ka pas dorë ibn Mesud i s'ka pas dorë i ka pas durët asë i cullë që i kini pa do durët e vogële që i ka një kalun në përripit nëllës kështu i marke në lanët e përgëmerit në brillë gjithë ditën lui kërë me to kështu me në lanët e ati aje ka pas komën sa një fmi 4 vjeqarë gjë matë ndërshëm me që ato kam të vogële a i hipi në krahënorin e bajahli ditën e bedrit a i tha kaldoj Muhammedin se po desan mik tha mu që kam ke këtu tha une jamaj une jamaj me mu ki pun fel me mu Nëmrudin anëmikun e Ibrahim a.s. Allahu Gjelle Gjelaluhu a me një matë manë se aje ka të botë rbija apo me diqka jo ati ja qoj Allahu Gjelle Gjelaluhu një miskoj i ka hi ati në hun edhe i ka banu disa kohë gjatë mes di vetlave edhe doktori ati mas diagnostifikimit ati i tha diagnoza në realitet terapia e këti ash 20 herë në dite me i ramen Allah në valë këtë diagnoze ka këndasht me i pushullim ta. 20 herë me në alane me i ranë balë prej një miskojës. Allahu, këtë të moqë me o gjotreja kalzona. Unë e diju që ka i një të pritash. Qëti, qëti, këtë të vetrat të i kimi një. Aj 100 kilogrami. Aj artisti. Aj artisti madhë. Aj artisti i shquar i Hollywoodit. Aj artisti i shquar i Medinetul Ilan në Kairo. Aj artisti i njërë. Aj këngëtarja i njërë. A i aktori i njërë me qka po bëhet tërbije në shtratin e vetë, a me një aktor si aja matë madha me diska qëtër, me një virus e ka emnin AIDS, me një virus i sidës i padukshëm. I padukshëm po edukohet. Kush pra, me matë vogël,
الله جل جلاله ka thonë në Kur'an i Kerim, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ushtarët e mi nuk i din kush asa janë, as shfarë janë. Ushtrien të eme nuk i din kush i as shfarash, as aslani. Ati që ne i thëjmë Luan në gjuhën tonë. Një poet kur dështi me i tragu njërzije se mos i në nëshmonit voglit, se i ngrenë Allahu gjennë në gjelalu u lartë. Mos në bani zulum, se i ngrenë Allahu të bëmë zulum e i në nëshmon ato që i bëjnë zulum. Aj me një vargë shumë të vogël i kalzoj njërzijes për tëri në fund të vejlit që i mendoni ju të vejl mësë në nëshmoni. Fala ta hkiran në sagiran fi mu khasamatin, fa in në dhubabet e tudmi mu kletel esedi. Fa se mësë në nëshmoni të voglin kur të keni dhe një konflikt me ta. Mësë në nëshmoni se miskoja leonin se len me flet, aj sa të duhe me flet ajo e kaqën si. Kejt kafshet e egra ati i tutin vetë vesh miskojës. Ajo si të more turre drejt në sita ti fare gajle se ka iq. Edhe e shqetson ata në gjumin më të bukur, e shqetson ata në ditat e pushimit më të kanëshme të ati. Edhe aja është në nësundimin e mëskoj, në nësundimin e mëskojës. Pra, sundona i në gaba, sundona i në shpel, kështu i kanë thonë, mreti i shpelës, sundona i në shpel, i madhë bol, i të merë shumë bol, sundon mëskoja mbi ta. E del ajo në lisë, e këthenë si prap, del në degë prap, këthenë si prap, a i talët me kejtë kafshët, miskoja talët me te. Ajo zonja ajrit talët me te. Mirë po ka dhe për ate anë mikë, edhe për ate ka anë mikë. Edhe ajo shkreta kur ti ke prej sinet luanit, e lavdrua se unë e gjbona, e trishtova mretin e shpelës, drejten pejt e barimongës nga të rodë këtonë. Pra kjo bota është pejt, kjo bota është nga tresë, kjo bota është thurje edhe shthurje, kjo bota është pengesa edhe shlirim nga pengesat, kjo bota është zulum edhe ngritje edhe zbritje, kjo bota shka shkruan di fjalë qera, kjo bota është gjëmati jemi ndershëm plus minus, kjo bota futëm në di fjalë plus minus. Allahu Gjelle Gjelalu kështu ta në Kurani Kerim, kha fidatun rafia, një grup ditë në gjikimit jam plus e grupa qëtër minus, e kundër ta e kësa i botën të mdojnë, e kundër ta e kësa i botët të ndodhë. Do të vinë miq, e do të vinë anë miq. Kemi nderin, kemi nderin na, kemi robë të Allahu Gjelle Gjelaluhu, kemi nderin që kemi robë të Allahu të dhe ati ti frigohemi, kemi nderin që jemi në metrë e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam dhe ate, pse vetëm ati i frigohemi edhe as kuj që tërkuj. Ja u me endhuru lë mërë u me akademet jedhe, wa yakulu al-kathiru ya laytani kuntu turaba. Na ayatin e fundin sura Naba Allahu jalla jalaluhu thot ni dit o njerz o musliman mos u mrzitni fare, do të kalojnë dita që ju do të vuni prej ative, mirë po do të vjen një ditë tjetër, do të vjen një ditë tjetër të cilit do t'i thot Allahu jalla jalaluhu ti je i fundit që do t'i jenë xhennet. Dhe t'i thot Allahu Gjellë Gjellalu o Zot, kanë hi qertë para muhe. Kështu do t'i thot Allahu Gjellë Gjellalu, kanë hi qertë para muhe. Edhe drejt për drejti do shprejt, i kanë zonë vend dhe to Allah jam. Kad akha dhe nasu ama kinahum, njerëzit i murën vend dhe në gjennet, Allahu do t'i thot që ti njeri hat, se sa kanë zonë ato vend, aq ka merë për ti. Sa vende i kanë zonë njerëzia në gjennet, gjennet lit, aqë për ti i ka merë. Dhetë herë do t'i thotë kështu, dhetë herë njëna mbas qëtërën, hecë oro bëjem, se sa kanë zonë njerëzia ven, aqë ka merë për ti. Mirë po, inderuar i gjëmot, për ta rritë këta duhet me pregadit diçka. Erdë një njëri i tha Rasullaj të nësë të sërën, ja Rasullallah, me ahiun e në gjennet, tha adhullu në gjennet, tha ahiun e në gjennet, fa Rasulullah s.a.s. ma dha adet të leha, ja bërë një pitje, tha qka i ke pregadit, a me hi po, po pas kanën dë pun, po da qka me pregadit diqka, për me bërë një darësëm në këtë dunjo, a duhet me pregadit diqka, a shumë normal që të pregadit është po, për me bërë një darësëm janë dë pun dush me i bërë për para, për me bërë një loj a dush me qeni pregaditur gjëmati jam i ndershëm. Për shembull, një loj futbolli, një loj karate, një loj judo, një loj boks, një bëz,
A duhesh me qeni pregatitur? Duhesh me qeni pregatitur. Po bile po të pis halama thjesht. A ban me u mashtruti i pa pregatitur me u fut me një loj prej lojnave që i luj njerëzit? A ban me u mashtru me u bodasti për shembol me thonë, ku shanki i këtu që apolunati me ato dorë dhe ndorë? E thojnë ato kje ka emrin Abdulaziz, e ka pas emrin Mike Tyson. E mu boti zotni me thonë, shka ban ki këtu? Ka dalë, amlon mu me hija ti. Ka dalë kja kalzoj qefin unë e këti. Edhe bosh ti qash dasë, bosh qash zotni se ta mërmenja, e del ati. Del, del ati tonë e pe ati qish del. Pram, ati me dalë ka na kolaja po. Cëla ka na zorë pra? Ka na zorë prej ati me dalë. Në këtë botë pra, i ndërshmi gjemati jemë, qërë të qesin këtë botë, ala është kolaj me dalë në këtë botë, se qërë të krimë procesin, pi kësa i botë e me dalë është interesant. Pi konopëve të kësa i botë e me zbrit, po është ta interesant. Ja zbrit me kam të tua, kampion botënor, ja zbrit bagza me barkin tane me hunë për toke, zbresin qërën. Pra, janë këtë botë është provim, e ditën e provimit ja rritesh, ja kuritesh, njënja për i dudijave. Ditën e provimit indel imtihani ju kremul maru au juhani. Ditën e provimit ja rritesh, ja kuritesh. Kana në regull prabe i bot disa pun, disa pregaditje për medar për i kësaj bote edhe me hina gjennet, të cilin Allahu Gjelle Zelalu ja ka pregadit muttëkinve. Ka thonë, o iddet lil muttëkin. Ja kam pregadit ative që mtutën. In alledhine e akshaur e rabbahum il gajbi, lahum magthirat u ajrun kerim. U ajrun kebir, ata që më tutën pa më faja, kam pregatit gjennetin për ata edhe shpëtim nesër. Ja u me endhuru lëmer u ma ka dëmet jede. A dit që njëriu do të vjen edhe do të shëf vetë se qka ka punu me dorë. A dit njëriu do të shëf vetë se qka ka bo me dur të veta, qka i ka afru Allahu Gjelle Gjelalu, ditën e qezit që i ka të shofin, qka ka pregatit nusja, edhe ajo ditën e qezit e shëf vetë vetën se sa pas ka qenë në mesin e që i ka veqera atë, edhe sa pas ka qene pregaditur për me qene lafdruar ditë e qezit, e dite a kiametit ashtë ditë e qezit burave, edhe ditë e qezit gjithë njërzijës, ja u me të gjithu kullu nefsim ma amilet min khajri muhdara. Tha Allahu Gjelle Gjelalu hadit, do të shifë një që ka ju kanë pregadit dur të juve, edhe i keqi, do të jetë shumë i dëshiruas që nga të këshijet e atit largot, gjoqë i s'ka mundësi. Gjoqë i s'ka mu afru shansa me u largu prej ative, do të futët i keqin e vendin e vetë edhe do të i pëtë mirit e mira e ti që e ka pregadit nesër e ata që s'kanë musliman ditën e kiametit do të thojnë ja le i teni kun të të raba o zot kisha qenë në dunjo dhe o zot kisha qenë në dunjo tuk e mos kisha rritë koma jeme në këtë vend të përgjigjës ka shtashpër pas mi meritu pra pas ka qenë e merituar i merituar mësimi që ne jipshin u në matet tonë me ju frigu Allahu Gjelle Gjelaluhu edhe me ju frigu asaj frige ati Allahu që kana që qenka gjdo gjohë që e përfshin friga qenka qenë prezente dhe qenka pas ka qenë në rrugën tonë edhe na kanë pas mi qenë në rrugën e asaj ja u bëla faqum ja u takum tash me ate që na u trasun dunjon eve dhe e pa mësët mësi mirë për rrugdalljes ka kalla la wazara ila rabbika jaume idhin il mustakar فالله جل جلاله كلا لا وزر الى ربك يومئذ المستقر لسوره القيامه سكار رغدالي يقول الانسان يومئذ اين المفر دثوينيوني برينيفه اكا بريكساي بريكتي وندي رغدالي اكا تونل ايكس تشنا تشن تشترين وند كلا لا وزر الله جل جلاله سكاد منسي ملويد غاندي 50000 vite me rall ila rabbika yawma idhin almustaqar atikut kemi thon melajkeve me ti ndal kambet e tua aty as vend qendrimi jot deri në fundin e llogarisë o allahi jon ne po të lutemi o fuqi plot që në këtë botë nëse ke vendos o zoti jon që ne në këtë botë tani vetëm poshtë me besimin që kemi në ti me ibadetet që po i bojmë edhe ato po i bojmë të zbata ka një are po lishojmë për e shumë o Allah i onë në ditë banat të nërtë ata që në këtë botë e kanë mrejt kokon edhe kanë vendos me jetu në jetën gjandarmerie kanë vendos mbi popoj qërë me sistem gjandarmerik ata karabinerat e popojve që po i sëndojnë karabinerikisht këtë popoj o zotë i onë bani që atë ditë të jenë të nënshmuar për shkak se nënshmimin ato e meritojnë
O Allah, jo namazin e gjumaz ka bul bane. Po të lutemi, me dëshirë, të madhe, po të lutemi, me sinceritet të madhe, që gjithë muslimanët ka janë botja u vajsh të mundur, që ata t'i këthejan besimit të drejt. Gjithë muslimanëve ka janë të mundur, që u vajsh mundur të fillojnë me mendu drejt. Gjithë muslimanëve që u vajsh të mundur, që anisin edhe të fillojnë prej sotit, më s'pashin fillu dhe risot, ta njohën vlau vlau, ta njohën të vetin edhe të vëprojnë për ate. Shkojnë të vorat balë qelë, tjetojnë në vorë në jetën e vorit, në knaqësi të vorit, të dalin para ti e ftyrën e bardhë, ti tjenë prej umetit Muhammed Mustafa, se në barakin e ti, do t'hinë gjennetin e gjerë nesër, o Allah, jo namazin e gjumas, a në arë për t'lutim i kabul banaj. Salavatet tona, qoja të dërguar i mësusit ton të njërzijës, di të vorë i ti i shajt në këtë ditë gjumaj e sot, sa i përket punve, edhe akcionit të marën në fshat ditët e kaluara ditën e shton, edhe ditën e dil, o gjematin ndëru, ti për atë pun të shajt që ju pagun. Atë guri kush e heki prej rrugë, atë ditë edhe kush ashtë duke u mundu me hek. Allahu Gjelle Gjelaluhu ja hek të gurt e pengesave të ultimit ati prej kësaj bote dherë të vorri. Ja hek të Allahu Gjelle Gjelaluhu gjdo penges prej vorrit dheri të gjenneti ka ka me hecë robi a i që atë ditë edhe atë ditë edhe sot e nesër prej udhës largoj diçka edhe ja boni musliman vetë mundën me jetu me një ambient të pasër. Imderuar i gjemot. Tha Rasulullah alesatu wasalam në hadis, ra e i tu, rëgjulen t'il gjennet i e të kalle bukejfe e shë, tha kam pa një burë në gjennet, natën e mirajit, po shëtit ke në gjennet vëq vetë me një hapsir të pakufi, si pas dëshirës ati, i than shokët, ja Rasulullah, qka kish pas punuajnë këtë botë? Tha, e kam pytë, kështu tha Rasulullah alesatu wasalam, tha mu ka dhonë mundësia me pytë, Gjibrilin qka ka bo ki burë, tha, innehu kata shajaratan min ala dhahrit tariki kanët të dhil muslimin. Tha ki, e ka largu një dek një pëmës mbi rrug e varun, mës t'i varoj e musliman t'u kalu. Këtë punë e ka boki. Pra mës, ju lutë mës t'a konsideronit vogël. Atë punë që keni bo ju, atë me atë punë e keni garantu gjennetin, jo unë që e japat gjennet, po gjennetin e Allahut të cilin na ka kalzu Rasulullah a.s. se tha e kishte hek një krane prej mbi rrugës, tha që i ban të zullum muslimanve në kalim. Ju keni bo një pun, e cila pun fundin gjennet e ka. Rasulullah i tha me një hadis, el imanu, bidhën wasëbëun e shoqba, imani ashtë 70 deg, e walluha la ilaha illallah, filimi ati ashtë la ilaha illallah, mbarimi i besimit ton ashtë, ima tatul edha anit tarik, me hek një bërlok prej rrugë. Dega mbi 70 e fundit me hek diçka që ka është e damshme prej rrugë. Pra, na atë dit edhe ju o burra këto dita që ju angazhut, ju banët një punë e cila shumë ngusht me besimin ashe lidhun. Po, këta që ka du t'i bojnë? Kësaj punë e ta që ka du t'i bojnë? Këta duhet t'arujmë gjëmatin dërshëm. Këta duhet t'a vazhdojmë mo. Këta mbijem t'mo nuk gudzojmë t'a përlongim prapë. Ndigjum nuk e pash me si asë ndigjohë me vesh se kanë thonë fshati jun që në ka shpal ma i pasur i fshat ma i pasur t'i fshat. Kjo puna është e mirë, kjo fjala është e mirë, edhe nëse kjo fjala është shumë e ndershme, meritojnë respekt ato që e palë me si edhe thanë se ki fshat që në ka ma i pasur. Na asë meritojnë me qenë ma pasur ta, na meritojnë me i qenë edhe ma i pasur se fshati që jash rrëz Gjenevës për të cilën e vizitum se në Zvicër i këshin shpalë fshati ma i pasur. Na meritojmë, na jemi musliman. Faleminderit si hoxh, faleminderit si edukatori kësaj xhamie, ju faleminderit edhe ju lum dora e shëndoshe besimit që e banët atë punë. Ai që edhe një harë po thëmë, ai që heki një lom prej asaj rrugë, prej rrugës atë ditë, edhe ai që dhëta hek në almëri, ashtë zotria i rëkbit tonë, ashtë emiri i karavonit tonë, ai do të jetë me Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam xhennet nesër. Po ai mund ta humb xhennetin. Ai mund ta humb këtë sevap, nëse ai vazhdon prapë. Nëse ai kthehet prapë aty ku ka qenë. Të nderuar, edhe një herë përsëri se po tham. Vendi për hudhjen e borlloçeve të pakontrolluara është caktuar në vendin i quajtur Malinton Lakipar. Në realitet mas Lakipar, aty për rrugë para Llashevs ku shkojmë na për Bellanovc, Lakipar ku ushtarët e huaj kanë thi i pari lak, jo i diti lak i kundërt, ku niset moli gjelbrimi, ku niset bori në anën e majt. Po ju porosis, qka keni bërloqe me lëngje,
jenë atë vend, ma nalt pak, ku nuk bjenë më pru, për ju përësis, përësia jeme e hoqësa, me zyrtarisht për ju përësis, jo dëshirë, zyrtarisht, për ju përësis, bërleqe që rjedhin, loj cisterne, loj bure, ma nalt kësë rrëllë kërkun ju lutim. Ato qerat, që ati kërë kemi caktu, inshallah Allahu Gjelle Zelaluhu neve dhe ju vëzbashku në ndihmon, që këtë fshat të shëndrojmë në fshat të gjelbërt, këtë ambient të shëndrojmë në ambient islam, këtë fshat të shëndrojmë në një qitetës të bukur, i cili gjithmonë dhe ta këtë vendin e parë në këtë botë, edhe vendin e parë me popujt qërë ditën e kiametit musliman, inshallah, me ka që inshallah i këthemi në punëve tonë në gjumajat e arshme, ju pagodhë zote dhe namazin kabul, inshallah, lillahi l-fatiha.